Mirëmëngjes Loneta, mirëmëngjes Naldo. Organizata e Kombeve të Bashkuara për Ushqimin dhe Buqësinë ka njoftuar së fundmi se indeksi i çmimeve të ushqimeve për muajin dhjetor të vitit 2021 ka pasur një rënje. Sipas kësaj organizate, indeksi i çmimeve të ushqimit ishte mesatarisht 133.7 pikë gjatë muajit të dhjetor të vitit 2021 dhe ka pasur një rënje me 0.9% në krahasim me muajin nëntor të po të njëjtit vit. Pra ta kuptojmë, prit pak, ndalemi pak këtu Anula. Në nivel global, çmimet e ushqimeve kanë rënë? Po, në nivel global, Naldo, të ta theksoja, çmimet e ushqimeve kanë rënë gjatë muajit dhjetor. Me 0.9%. Po, gjithmonë flasim për muajin dhjetor në krahasim me muajin, po, në muajin dhjetor në krahasim me muajin nëntor të vitit 2021. Pra për muajin e fundit të vitit 2021, çmimet e ushqimeve, pra indeksi i çmimeve të ushqimeve ka pasur një rënje me 0.9% ose një ulje prej 1.2 pikësh. Gjithmonë sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara për ushqimin dhe buqësinë, e cila bën për llogaritje mujore në lidhje me indeksin e çmimeve në rang global. Pra çmimeve të ushqimeve të shportës bazë. Sipas kësaj organizate, dy nga produktet që kanë pasur më shumë rënje ka qenë çmimi i vajit dhe çmimi i sheqerit. Gjithsesi, do ta nisim me çmimin e drithrave, ku sipas kësaj organizate, drithrat kanë pasur një rënje me 0.6% në muajin dhjetor në krahasim me muajin nëntor. Pra, çmimi indeksi i çmimeve të drithrave në muajin dhjetor ka arritur 145.5 pikë, me një rënje prej 0.6% në krahasim me nëntorin. Por në çështë do të bënim një krahasim të këtij të indeksit të çmimeve të dritrave me vitin 2021 me vitin 2020, do të shohim që çmimi i dritrave ka pasur një rritje prej 27% në muajin në vitin 2021 në krahasim me vitin 2020. Nëse kalojmë tek një tjetër produkt, do të shohim që kemi orizin. Edhe orizi ka pasur një rënje të çmimit gjatë muajit dhjetor të vitit 2021 me 4% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2020. Po kështu, rënje të çmimeve kemi pasur edhe për vajin. Indeksi i çmimeve të vajit ka patur një rënje prej 6.1% në muajin dhjetor në krahasim me muajin nëntor të po të njëjtit vit. Pra gjithmonë flasim për vitin 2021. Gjithashtu, në qoftë do të flasim për çmimin e qumshtit, qumshti ka qenë i vetmi produkt që në fakt ka pasur një rritje vetëm me 1.8% gjatë muajit dhjetor në krahasim me muajin nëntor, tetor apo dhe muajin shtator. Ndërkohë, çmimi i mishit pothuajse ka qenë në të njëjtat nivele, nëse do bënim krahasim me muajin nëntor me muajin dhjetor dhe ka kapur një mesatare prej 111 pikësh. Ndërkohë, nëse do bënim krahasim të çmimit të mishit me muajin dhjetor të vitit 2021 me muajin dhjetor të vitit 2020, do të shohim që kemi patur një rritje prej 17%. Ndërkohë, një rënje ka pasur edhe çmimi i sheqerit, siç e theksova edhe më sipër, ku ka patur gjatë muajit dhjetor një rënje prej 3.1% në krahasim me muajin nëntor të vitit 2021. Pra, siç shikohet nga kjo rezume e bërë nga organizata e Kombeve të Bashkuara për ushqimin dhe buqësinë, na rezulton se kryesisht indeksi i çmimeve të ushqimeve gjatë muajit dhjetor të vitit 2021 ka pasur një rënje. Ndryshe nga çmimet në Shqipëri, kur siç vjen re gjatë muajit dhjetor kemi pasur një rritje të çmimeve që kryesisht vijojnë të theksohen akoma më shumë edhe në prag të festave, viteve të ri apo edhe të Krishtlindjeve.